diskutimeve në mbledhjen e fundit. Por një ditë më parë aleatët e opozitës kanë deklaruar se duan që në zgjedhjet e vitit 2023 mos të përsëritet gabimi i 6 marsit dhe të dilet me një kandidat për bashkët, gjë e cila është propozuar edhe nga zoti Meta. Mos duhet që të zhvilloni një tryezë të diskutoni me aleatët e opozitës në lidhje me primaret apo të stoponi këtë rregullore derisa të arrini një konsensus edhe me partitë e tjera. Dua të cilën vëmendje edhe deputet të PD-s, të cilët nuk janë pro jush, por kanë deklaruar në media se duhet që PD-ja dalë me një kandidat për bashkët në vitin 2023. Tani shqetësimi juaj, çështja që ngrihet është e drejtë, në çdo kuptim. Sigurisht që ne do ulemi me aleatët, do ulemi me LSI, me Partinë e Lirisë dhe me aleatët e tjerë dhe do bashkërëndojmë. Do bëjmë gjithçka që të arrim maksimumin e konsensusit. Problemi vetëm është që ne nga primaret nuk mund të kursesit largohemi. Ate që solëm ne, solëm primaret, në qofë se ne largohem nga primaret, ne nuk kemi më vetja jonë. Ndaj dhe nesër mblidhet këshilli kombëtar për të diskutuar për primaret që do zhvillohen, janë mendime të ndryshme në kuadrin e harkut statutor, por cili do mendim do të mbizotroj nuk mund t'ju them, se nuk e di, por asnjëri nga këto vendime, nga këto mendime, nuk vend diskutim primaret. Primaret janë të domosdoshme. A mund ketë primare mbi primare, pra primaret brenda PD-s, por primaret hapura ku çdo parti opozitare të propozoj kandidatin e vetëm pas të shkoj të zonë elektorale dhe të ketë primare të hapura? Këto do jenë çështje diskutimesh ndërpartiake, por Partia Demokratike nuk mundet kursesi të imagjinoj të mos përdor sistemin e primareve. Jo, sepse ajo këtë risi solli dhe kësaj risi e i qëndron. Të bërë që a Jurgji Mustafa